Tezat për bashkimin e trojeve shqiptare si dhe marrëveshjet që kanë çuar në copëtimin e tyre, apo dhurimin e detit, vijnë për lexuesit në dy librat e rinj studimorë nga profesor doktor Ksenofon Krisafi, dekani Fakultetit të Juridikut në Universitetin Europian të Tiranës. Libra studimor në fushën e së drejtës kombëtare e ndërkombëtare, sjellin në vëmendje çështjet e ndjeshme të historisë së Shqipërisë. Tek botimi për tokën dhe detin e Shqipërisë, autori sjell marrëveshjet e bëra nga drejtues të shtetit shqiptar, si ajo e mbretit Zog me Pashiq, për Shën Naumin dhe Vermoshin, ndërkohë që sjell edhe një herë në vëmendje çështjen e kufirit detar me Greqinë, e cila u firmos në Tiranë në prill të vitit 2009, marrëveshje shqiptaro-greke për ndarjen e kufinjve detar në kanalin e Korfuzit dhe në detin jon, e cila në prill të vitit 2010 u hodh poshtë me vendim të Gjykatës Kushtetuese. Ndërsa në librin Organizimi politik në trojet shqiptare, vijnë tezat për bashkimin e trojeve shqiptare. Politika shqiptare për interesat të caktuara e ka trajtuar atdheun territorin e shqiptarëve si pronë të vetën dhe ka dhënë e ka marrë pjesë të caktuara të këtij territori. Promovimi i dy librave të profesor doktor Ksenofon Krisafi mblodhi në hollin e UET-s, kryetarin e Gjykatës Kushtetuese, të Gjykatës së Lartë, diplomat, miq dhe dashamirës të autorit.